Gjeniu dhe një nga më mëndirë ndriturit, një ndër 50 poetët më të mëdhenj nga neti top, Lazgush Paradeci. Okay. Ka për monografinë e Nikola Naçës. Okay. Dhe në qoftë se... Me këtë do të thuash edhe Lazgush Paradeci si pas disa dokumentave është mason? Ka qënë. Kush? Edhe Lazgush Paradeci ka qënë mason? Absolutisht dhe i gradës 33. I gradës 33. Që do të thotë? Pra, po, gradës më të lartë. Gradës më të lartë. Ka qënë edhe Rozi Krucian, ka qënë edhe Rozi Krucian me një ndër vlazerit më të fuqishme të planetit top, se praktikisht vlazeria me fuqishme në planetin tokë janë Rozi Krucian. Okay. Dhe Rozi Krucianët janë ata që quen vlazeria e dritës bardhë. Unë për urdhërin Rozi Krucian kam botuar edhe 20 libra, ato i gjeni botimet e mija, të më thëmë, edhe një gjurë shqipe. Tani, dhe, si urdhër, që është temeluar, nga Christian Rosenkreuz, Ta pyes vetëm pak. Ta pyes vetëm pak Bellën. U habite. Jo, një sekond, Altin, të lutem. U habite që dëgjove dy emra. Jo, për Nikola Naçën unë e di faktikisht. Ka qenë me fjalë, apo ka qenë? Ka faktet e dokumentet e për të? Pra, është grandmaster, pra është mjeshtër i madh. Ka burime që përmenden me fjalë. Është njëri shumë personalitet shumë i rëndësishëm i lindjes kombëtare, shumë pozitiv. Pra ka dhënë një kontribut shumë të madh për pavarësinë e Shqipërisë, por për sa i përket Lazgushit nuk kam informacion të paktën të dokumentuar ose që ta përmendi personat besueshëm. Ka dokumenta Altin që Paradeci ka qenë mason? Absolutisht ka dokumenta edhe në lojë në Rumanisë, në Bukuresht, por dokumenta për Lazgushin janë edhe në Gratë të Austrisë. Në Gratë të Austrisë? Në Gratë të Austrisë. Nga një patriot shumë i madh që ishte, arriti, refuzovi profesoriatin në Gratë të Austrisë dhe erdhi kontribuovi për kombin shqiptar, dhe është i vetmi disident, i vetmi disident, poet, shkrimtar, në epokën komuniste. I vetmi individ që nuk ka shkruajtur dy rrjeshta për Enver Hoxhën. Dhe, duke qenë dhe një doktor shkencash i gratuar, Lazgush Paradeci, ka punuar një përfys i rëndon në shpim botuse në infrashëri të kohës, i rëndon në kuptimin që si ai meriton të shumë dhe më thënë rrët personalitetit. Tani, ndalimi do të i dhe të që ishte një person erudit, një patriot i maf, praktikisht do më thënë Lazgushi do më thënë ka qenë i persekutuar në epokë në komunizmi dhe ka qenë shumë i linquar, linqoshe do më nga strukturët e sigurimit dhe komunizmit, po sërish, kush lexon përkthimin e Lazgush Paradecit, Lazgush Paradecit, në gjuhë shqipe ka thënë. Altin Dies, po duhet të nxitojmë pak se ikin sekondat. Nuk ndalemi dot vetëm tek Lazgushi, të lutem. Të lutem të na mirë kuptosh se nuk ndalemi dot kaq gjatë me kaq detaje të vetëm një personazh. Duke qenë se interesi dhe na intrigon shumë, do donim ndalishim edhe tek emrat të tjerë. Pra, sepse ishte i vetmi mason në epokën e komunizmit.